Unë jam Albion Beka, e kom kryer shkollën e MESCO drejtimi informatik, me qëllim të mbrojtjes së ambientit dhe rritjes së eficiencës së rrymës elektrike, ne kemi krijuar prizën Smart V-Save, e cila do të jetë pjesë e gjitha shtëpive në Kosovë, duke ulur shpenzimin e rrymës elektrike dhe duke ulur prodhimin e rrymës elektrike në mënyrë direkte që të mbrohet ambienti. Kur u prezantua autoria Upshift prej UNICEF-it në shkollën tonë, u duk sikur eksperiencë shumë interesante dhe eksperiencë e re për këtë ekipin që patëm atë atëherë. Pajisja V-Save është një prizë smart apo një prizë e mençur e cila përbën nga pjesa hardverike, do të thonë direkt prizat që lidhen me murin dhe nga pjesa softverike aplikacionin me cilin e kontrollon. Një prej vetive të tija janë tregimi shpenzimi të rrymës elektrike në euro apo në kilovat për orë, përdorimi sipas një orari të caktuar dhe gjithashtu kontrollimi i atyre pajisjeve përmes asistentëve të ndryshëm personal sikur Google Assistant apo Amazon Alexa dhe gjithashtu asistenti personal brenda aplikacionit. Se në kryesor që kena mësuar se puna në grupë është njëra ma e mirë për me zgjedhë një problem edhe është njëra ma e mirë që me morë opinionet dhe mendimet e gjithë dhe për gjithë ati problemi. Që kam ka motivu për këtë projekt është për shkak se këtë njerëzit kanë që me kontribu për vendin tyre, sidomos gjenerata jonë, edhe kjo ka që një për kontributet tona, e kena po që ndryshimi klimës ka pasuja shumë dhoja dhe na fa shkurte, na fa gjote, na kena doshte me jam dimen tonë këtë aspekt.